Deputeti Monika Kryemadhi ka reaguar pasi është komunikuar masat e tyre në paraqitjen dosjen për lobimin e LSI-s në Shtetet Bashkuara dhe hetimin pasuror për të cilin u arrestua dhe bashkëshorti i saj Ilir Meta. Gjykata ka caktuar ndaj saj masën detyrim paraqitje. Kryemadhi thotë se do të përballet me drejtësin pa asnjë hezitim, por i shigjeton organet ligjbatuese duke thënë se ky është gjyq politik dhe publik. Sipas saj, kjo goditje bëhet me synim për të vrarë aksionin e opozitës. Ai shkruan se i kanë bërritur 10 faqe me fjali boshe për të justifikuar akuzat e rreme të disa kallëzuesve shpifarak. Kryemadhi paralajmëron se do të përballen me drejtësinë dhe të vërtetën e saj brenda dhe jashtë vendit. Ju siguroj se pavarësisht të gjithë gjyqit politik dhe publik, unë kur nuk do të ndalem. Ju konfirmoj se po, gjykata politike e Edi Ramës ka marrë për mua vendimin për detyrim paraqitje. Ka mundësuar ekipin e mbrojtësve të mi ligjor për të demontuar këtë farsë në çdo gjykatë brenda dhe jashtë vendit. Si kam deklaruar dhe më parë, do të përballem me drejtësinë pa asnjë hezitim, me të vërtetën time dhe procedurat ligjore brenda dhe jashtë vendit, përfundoi reagimin e saj në Facebook Monika Kryemadhi.